Lera, një minut. Lera, se do të avdis, më më mërzisnë. Kusë avushit? Shkini, mos. Që grupës për interesit jemi neve i shoqërit ekzistuese. Dakord? Jemi futur në këtë grev për dy probleme. Problemi i parë është mjetet e padishansuara që operojnë në qarkun që ne jemi të qarsuar, dhe problemi i dytë është duam të zbatojt drafti Adinastos që ka kaluar dhe në parlament në datën 30.5.2016. Neve këto dy gjera kërkojmë që jemi bashkangjitur kësaj greve, si dy shoqëri partnere. Dhe tani nuk zbatojt drafti i hartuar në parlament? Të lutem, drafti Adinastos josu zbatua, por me heqen e ish ministri Tajinasto në këtë digaster herdi ministri Sokol Dërvishi dhe njëkosisht ai po e ndryshoj pra këtë draft dhe nga 326 linja që ishin ai bëri 580 ca linja. Këto 580 ca linja Sokol Dërvishi i bëri në kundërshtim me draftin e ish ministri Tajinasto dhe ne prandaj jemi mbledhur dhe kemi blokuar dhe transportin e urtarve dhe u kërkojmë ndjes qytetarëve të Gjirokastrës për këtë anomali që po ndodh, por jemi detyruar i gjithsa Ministria e Transportit të marrë parasysh draftin e Adinastos. Dhe po të shikojmë draftin e Adinastos, i kemi zotri janë të gjitha të protokolluara, këtë të nazbatojnë. Këtë fragment këtu, nuk duam të na zbatoj gjithë tjetër, vetëm kaq. Njëkosisht si dhe nga Tirana, nuk duam të na zbatoj, nuk duam as edhe një gjë, vetëm të zbatoj, ja, të zbatoj këto tre pika të draftit Adinastos. Nuk kërkojmë as edhe një gjë. Neve po nuk morëm një përgjigje nga Ministria e Transportit, këtu jemi sot, dhe një muaj sa të futemi në grevurie. Dhe biles, do ngrem një qadër. Do ngrem një qadër dhe nuk dalim. Ne të dy shoqërit partnere me njëra tjetër nuk dalim nga kjo protest. Prandaj e bim thirrje ministrisë, e bim thirrje të gjithë këtij pushteti, si vendor dhe qendror, të na zgjidh hallet dhe problemet që neve kemi, të na vërë në zbatim draftin e Adinastos dhe mjetet e padishansuara. Po që se na plotëson këto dy pika, neve nesër fillojmë punën.